Që kjo është e jemja, me mgu mui, bonit juja t'ju shikus në ndërë, se ta kënja shpirtin. Në Western Union, Union Net, që aty, shko një letër njëftimi, një fatur që i pagu, fill pa isësh me këta. Pse? Ju pej mua ka emnin, ta kënja shpirtin. Love. Jo, më se s'kom shtek që foli një sahat, se edhi mirë, s'ko në vej mu lafdu. O, kush më në kviz? A i mirë, kena bo shikus të ndërua që e kena vnu qitë kravat në aso, da? I faja i falëndërë dhe shikus kanë votu. A... Mirë për në arrenë. Mirë për në arrenë. Shikus dhe ka ju rrenë mirë në për shpia. E zatë një lak. A... Qështë të që janë? Asë për di shama folbile, veç për të kalëzoj. Jeni orë, në keni zonë derën. Fam dhe që nga keni e prit. E qash. E ndret. A keni më kësia, jeni në... Keni në isa? Ti promi e ka pedeli? Jo, nuk moj me dollë fërë se tash me studime, keme edhe provime. A po, a? Ku për mësën e? Në shpeqë atë. Vete ma? Vete. Ma i këndë. Ditën a njëtën? Në vorët. A po, a? Ma së vëvotë. Cilin provimin e tu përgatit që tash? Studi për cilin me tonë. Po cilin burë. Do profesionali kem. Cilin e keni pas iri në i provim që e keni dhonë. Patologjin. Patologjia. Ka i ti bërë nërvaz kjo? Patologjia, fiziologjia, edhe ty, a? Qo është to? Keni qef ju kësi, vizatim të lirë, kësi lanë, po. Rijata, për janis asociacionet bërë blok i pori? Po. Hajde, qëtë si. Shkoj me Ane. A, një. Vija. Tutje. Indrit. Otre. Otre. I si përm. Bashdo. Rijad. A katër. A katër. Po. I datës. Cilin pyti se ki ditë përës Azia me Ameriken Veriore. Shka kena thonë atë? Ngushtica e? I ardhë në kvizë dhe me na mësu, po edhe me mësu. Që shka e fjalla be? Ri? Berin. Beringut. Kur gjo? Që të kalon një fërsemi? Tutje. Tutje, hajde. A dë? A dë, që, se gjithë të ta? Kontrolli. Indrit? Trulli. We. Êshtë në lidhe me që ato... Në që ato pyte? Ja, ja, vishë pak një manë. Se që ato e kalon... Një farë vije imaginare, se nuk është e me syja ta një, përshka këtë orës, sa di që ndrohet ora që ku dele ne për lindjes më përëndim që duhet. Se me bu me shku është tut, e kalon komplet një datë, njësë është me një, ku ta shë vetë atje me tresh, o bomër, për që ta kanë bëho një farë marveshje kështu. Okej, po që anë e kalon, vi imaginare, si kur kjo Greenwich që është imaginare, meridianet, nësë i shojmë, po i kanë bërë për një matë kohën. A, kam rrënë në? Tila. Bë një? Bë një. A, kam rrënë në, dhe me këmë se zgatë si më ka di anë. Kje është kufitore, së është vija kufitore, kontrolë e kufitore. Kufiri. Kufiri, po. Në ta pranojmë, kufiri i sipërm dhe kufiri i datës. Qa e qullë, qa e vija që ndronë data ku të thtojnë aeroplanat anijet, anët e këtëmej. Ushtarak, ki drejt me vazhdu mu përgjith, ju me në hapë mo. Ushtrime, ose në... Jo, indrit. Bëdë. Bëdë. Thyrja. Vazhdo. Rjad. B4. B4. Pascali.
prapa kalit. Pas kalit. E kemi bërë pas kalit. Kena mujtë mi shkru Lavoisier. Kena mujtë... Shpa dush? Fizika. Tutje. Bëtre. Bëtre. Shteti. Apo do me të ndru fjellën thyrja me shkelja, atë një mon. Se neve kemi qepi bo sa matë vështira, për me më boloja ma mirë në për shtëpia njerëzit. Ndash vëndë thyrës, për shkryje shkelja për shabol te, personalisht në trurin tuaj. Në Kosovë kësi ka po s'ka? Ka po s'ka? Po, ka? Po, s'lodhët kush për atë punë, dhe që si pushtetarë kemi dhe që si poplë jemi. Sovranitetin? Sovranitetin është tarak, thyrje sovranitetit, sovranitetit shtetit, sovranitetit paskalit. Jo. E hapim një. Është CD. CD? Hapim CD, për. Po. E të zgjidha e bës është ligje, përshka këse kemi ligjin është tarak, thyrje, nëse thënë ligjin është thyrje. Bravo. Shkelje. Atomik. Atomik. Mos. Jo. Masa atomike. Mos. Okej, shkojmë te. Sënje? Sënje! Rekord. Sa mirë për lujnë, a? Vazhdojnë. C3. C3, për thotë Riadi. Arab. Arab. Me rekord. Eu. Iu, iu. Tutje. Që, hajde indrit. C4. 4, C4 pra. Fati. Qitarën fizike keni mësu? Fizik? Atomek. Keni fizika, po, një fizika, dy, një fizika, një fizika, keni? Shka atomik? Okej. Pëjt? Dënje? Jo, vazhdojmë. He? Dashtë nga vjedh një dhëmë, i kësaj dhëmë, ja, pa tëk-tëk. Dënë, po. Dënje? Dënje. Pa që leve boni, ta mën puna. Te zgjitha cës është lidhje. Lidhje atomike, foti, lidhje. Bo me arab që kjo. Qa që i sigur ti dhe me ka? Po, atomike, lidhje. Ha? Lidhje rekord, a? Du më thonë, halo pa dojnë ma qikën, vishë lidhësh me ta. Ja, pa shababën. Ja. Ja. Indrit. E hapim një, Indrit. Ski qarë, Indrit, pa hapë, ba di hapë, do mi bo krytë të forës, po do mi hapë, jo. Kej, dhe tre. Dhe tre. Qa më dhe? Gazi. Informata. Nota gosë. Rekord të mjë. Të më në me ndërlidhë të qyshme. Konë? Shtotë C-ja. Atomik. Fati. Thash përse më shtime të thoni fatit. Ka. Rekord i qësej qësej. Shko një fjellë për para qësej, rekord. E kuaj, në të shumë? Po. A gjithën e santi? Pëjtë pëjtë për aja për ndriti lejen. Hajë ndrit? Po, vazhdo. Hajde. Hapë një? D-D. D-D, okej. D-D, po.
Ujt. Uj. Informata uj. Shka mund të më kundi shka që lidat me informatën i ujt, i gazit? A i konë e një stok? Po. A i konë e një përstarët? U kry? Rrugë? Ja. Të dëja? Dhe 4 për i ndritë energjie, dashër, i lutëm, i lutëm, ju paguj, bishar, ju paguj. A është të dëja? Nafta. I naftës i ujt i gazit. I informat tavë. Që, shka po më shtu? Shtë kanali. Tek, qift, të cëja. Hajde cili bëgjoni, tek. Qift. Qift. Negativ, pozitiv, ta në tek nëj. Okej. Që thurë i gjë? Thurë e mërë burë. Roma. Roma, kë ta shumë ta qëtë pra unash. Roma, të cila ke? Të cëja, Roma, së besoj që të ka një mu. Romak të? Po dhe Romak, Arab, Atobik. Aha, po, numra. Bravë, shkoj numra. Hajde të dëja një më i lëbërë që ashtu qërë. A lidhja? Jo, më shakini më këtë lidhja. O më më gjoni ka e femër më lidhë, njëse në lodhët, lidhja, lidhja, lidhja. Që të shka mundë të bëkonë? I informatave. Kanali? I informatave, kanali ujtë, kanali gazë, kanali naftës. Jo, i informatave. Transportimi. I stogi. I drinit bardhë. Ljume. I njërenikit. Lit. Asë është ljuma? He? Ljume së është? Jo. E, pash pëske. Me bëja nisë. Bë? Shka është Ilberski. Burimi. Bravo. A, burimi informatat, a i. Hajt ta zgjoni finalen. Ka njëherë keni drejt mi provu se dini se qelim. A keni gjetë nëjë kush me po jo? Jo, a? Me ndoni. A, po, jën ka kruhën, shikus të duhe, këtë për kruhën se s'pi di. Kështë i burimit i nunit i ligjë dhe ashtë është të... Po. E zërshma, a? Numër, legjë, në këtë, nëjse? Ja, ka dyherë këtë një drejtë mi provu. Indrit? Ka dyherë? Pa. Me gjerëmën e parë? Në. Në? Në? Po. Bishka herë këtë një drejtë mi provu, hapim na që se dini ju i hup një 50 eurot Marokit. Edhe i kena që sonë të 50 eurot, ka qikë ka që jarën. Të më dhojës, diku i ka blejë Arbeni. Me në, cili ta dini, e dojmë, bashkë me ju, po më nëjë dy të mërëni. Shka mund të qenë di shka me në? Kufiri, ligjë, numër, borim. Ligjet e? E Newtonit? Po, Newtonit, numër i telefonit Newtonit. Borim e ka pas i shoki Newtonit, e në shqiptar. Edhe Newtonit ka pas kufinin e vetë. 5-6 kufina i ka pas dë vetë. Me molla. Në! Adin drejtë. Sa e bukur mjezi shka. Adin i këtë kongë? Hej, hej, hej. Mirë sërë dhe mëjë përverë. Këto dy zemra, mi bo të cekë. Këti, mi ashu karambollë. Numër përre. Sa e bukur, mje. O, mirë, Konga Ilber? Qa ashtu? Se dini, se dini. Mesë edhe një minutë komendurë. A ma shumë përqele ato qikat që kanë këto me botoksa e mamboksa artificiale, a këto qirat? Natural. Eee, bravo! Keni fituar një pull, pisetërës. Jo, do më marrë edhe qëta? Natural, naturor, okej. Asociacion 2, Endriti Anis. U bo mi në përqike që si orkestës shumë, a? Endrit.
Okej. Okay. ABCD. One. One. Kur gjo s'ke ajo është kakë? Druri. Druri. Vazhdo? Ah, shqiptari da zërë. Ah, ta është dubi bohët ma asociacionit edhe në burgë i biqu ka ditat, ka 2-3 mujë. Ode. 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 Po. Po veç juaj një lojtar që njerëzit në përshpia knaqen të lujtë. Se në zërshme. Druri dhe rrima. Ju këm kalzu e drurit, drurore, drurore, dhe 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 shëtit një pak atë vetë. A bën otre? A, pa në japë i zënë. Tutje. Rjo, dhe ish i sertë si tip. O, a trepe, thotë, i ndriti. Syri! Sa e bukur je natyrë. Syni! Vazhdo. Popullorçe, hajde. Bëni. Bënje. Zjarri. Jeu. A do në më përgjesh për A, Riada? Jo, vazhdojmë. Vazhdojmë, Indrit? A, katër. A, katër. Deti, që pju një mëj pak, lumi. Lumi. Se edhe deti, po haj që e lumi. Masi pisha që ju ka kopi farë panike. Okej. Pashdo. Endret? Bedje? Bedje? Djeksta. A, dhe që fa lëtartë mirë, a di se qiltër kur për luni. Që, ta është kërë gjishtë. Zjarë i gjishtë, a gara. E, të zhjitha o mos është drita, për shkak se shkë okay, rrima drit. Ok, shkë rrima... Su, se të këtë drit, zjarë. Druri, druri shijet në për drit, ma shumë, a? Ka dhe dru që jo me fenjerë të vetin, e pëtish. Jo, mirë, jo. Indrit! Ku për apëm Indrit? Bëtra. Bëtra. Gjimnastik, gjimnastika. Vazhdojmë. Cënje. Cënje. A! Ja, la, shkrujnë nëse. Pi marim laptopat e përshkojmë të unë. Shkrujnë. Vetëm janë banesë. Te kanë 7-8 caba e gjoni. Pa përvini. Shkrujnë ja, jo. Indrit? B4. B4. E qytetit? Në gjimnastik, gishti, kjo tërmeteve, vulkaneve, një farë teritori shumë i madhë që e ka qitë emën. Riad? Cëtra. Cëtra. D, D. Qajmë të shumë. Vazhdoj. Digitroni, ta është të knjash, klap këshë për ndroj kanalin, për i natit që s'pët i bijet. Indrit. C2. C2. Zash pak, ka dy atë janë zashme. C2. Del në gjënë palidhe, e dita, C.
Mi pas qel C4-shin, t'kesh një mu shumë. Se qelja. E? Hajde C4. Hajde. Hajde. Refuzimi. A gjetë? A është kategoria? Jo, Lea. Kategoria, bravo. Jo! No, ti kime folë? Nota në esëm? Nota në esëm, ta solë me mesha, shfarë për do? Jo, notas... Qënë fjallë për mi thua, një? Nota. Në esëm, pëse tha në esëm? Pa, se këto janë zakonisht jo. Amerikanë për shtirë. Bravo, po jo. E ka bo kërë muzikë, a, aha, a dorë kësi sen dhe në gudë, por jo. I ndrejt, pedalim në ndë, se të naja mirë, që të si. Sa? D-dë. D-dë. Cowboy. Që ke shumë është t'ive? Dënje? Dënje. Pa. Dënje. Regjia për të pratë më siguri se ti si ki thonë. Vazhdo. Dënje. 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 Të futbolit. Për shemblë. Të futbolit edhe cowboy. Kanë dishka karakteristike interesante. Këpucat. Më së falë më kërshri armikut. Falja, e diti. A dërështë të më thona? Hajt. Bën be në e kumë. Zgjede 2-3 sedat forta për me bo be. E fajtash. U kry, u kry. Se ndërhyve? Ka buvo. Apo i ke las 3 kafaza që aty. Do me shtin kafaz me qanë, leopard, tigër. Zgjede. Tigër e familje mija. Rom. Êshtë familje stafa. Pja për ma ti fjallem tash. Pashdo. Ka është të thonë këpuca, për hajtë. Jo, jo, hajtë që e pja marrin të drejten në shokit tonë, se kjo ka pas drejtë të me vazhdu tash. Po mas jo hi param, i bjen mi djekë këta kundështarin. Fëllë. Që kjo me gjishta... Që e dhe? Të zhjitha bë... A ki ide edhe ti? Nëse s'kini, kena mi vetë tash ka daldale... Kushe din? Që e prejtë, prejtë. Mira mi gjithë vetë. A të kë kategoria cë është... Shka di shka ta mund tipike për ne Kosovartë. Vëzitja? Ja, ja, që kja. Për shqiptarët e Kosovës, për shemë. Refuzimi i kuj? Viza. Yes! U bon dy. A të dhe. A ki për fundimtare? E dini këto viza jo, transite, viza D, nacionale, këto viza A, C, D. A do me japë? Për dyjat, viza dhe këpuca. Êshtë kalimi. Kalimi? Me ikë dhe me, vesh i këpuca të hecë. Jo. A ki ide për A, B, ose përfundimtare, a ki një gjetë në jonën, cilën bën. Shkronja pare bës. U, për jo një monën orkestra. Shkronja e parë, e zgjide se kolonë në zbë është U. Këfë tri shkrojë një... Jo, ma te për 5. 5? U dhe gishti. U dhe gishti? Po. E ki gishti... Zgjidhja është me U. U dhe gishti... 5 shkrojë një? Po te... Ndash me E, ndash me A në fund. Shkojni samë... është udha. A ke mund është bishti udha në ngeshta? Asë se dita është të më ndërlidhë gjithë. Unoza. Uhe, i vlaza që e i vlaka. Unoza, i nërët. A ke një gjithë anë, kolonën A. Dejtë i styrë. Lumi. E drurit. Ania. Ma letë mo. Po me sysë po lidhët. E drurit. Lumi. Ura. Ura! A që këtë këtë? Indriti, ura. Ur. Syri është harku i urës. Ura. Ura me tri harqe. E keni të smajli, mirë po, ur detit.
Ka depo, do të kallzo ku ka urë ndet. Për fundimtore na e kam unë. Okay, San Francisco. Ka Oresund, ka kudo. Ai ka Kraunë. Bofsori, shkojmë në Turqi. Bofsori, i thonë. Bofsori. Ai kam tashun Arena po. Hajt. Ura i lidh senet, unoza i lidh personat, viza lidh për shembull popujt. Këpuca lidhen, lidhje. Që ke përfundimtore. Që tu vishë, tu ka tek që e fjella lidhja, ku pi që i arë. A të kishe ura, me të lidhë, a shë e ka dërë. Pse e thati që të fjellë? Po se... Nuk ta pranoj. Së është bërsh që ashtu? Gjoni fjallën adekuate. Ku shë ka gjithë? Këpuca, viza. Shka viza lidhja, shka. A unë është me lidhë me viza? Shka këtë mi lidhë? Prit, gjerë ma parë, Ilber? Lëde? Ja, këni mi gjithë fjallin adekuate, hajde! Lidhe sërsta. Shumë mirë je, dhe ka gjysa, mas e i biprish ka fundi fjallis. Hajde! Shime? Jo, jo. Qysh? Dhe në gjysë të fjallis, lidhja është mirë kë, ka fundi biprish. Lidhë. Lidhë sëtë. Qysh? Lidhësët. Pse? Spjegona. Shka kështë këpucat kanë lidhëse. Po? Viza është viz lidhëse, për shumë... Në gramatik, në sintaks, morfologjia në të këtë nëjë ku shkruim. Po? Masnaj? Ura lidhëse. Yes! Edhe unoza lidhja unozës. Unoz lidhëse, ka për shumë... Njën pjesë, prazojmë të ujë sielë, sa të dinë, që lidhë. Kuda? Unoz lidhëse kuda? A u binde që së pranohët lirëja? Yes! Bravo! Ndohëte. Ur lirë se pra e tjera tjera. Hajtë të këshimë sa kanë fitu, edhe kësa para kini me ne apë ju, neve sonte, se gjithdo 609 në emision, ne abojmë kandidat me ne apë neve. Të këshimë rezultatës e përdoj, edhe hesëm. Rëja, 210, Valbon, për nuk gati më në gjej. Valbosh, 210 plus... 210, shpe! 420. 420. 20 po t'i folën. Ilbi, apo a? Do i maron 420. Falimdejt, shumë. Qeter, hante ty, sa për t'kushtë të zemre? 20, ai, fil, i foli. Me t'uat, o? Psa, punut shumë a erdhët, dole televizion. Vësë në dijim asa. U po qenit mirë, djen të mirë, të këfil të studentat bjeta. Do i marrë, marrë para, barë s'pjë vjenë. Lape drenit, bashkë, e... Po se dina kjo lapion, që shtjepit i qka? Tu e di që ti s'pëjep, drenic, lap... Hajde sotë... Pas e përnizatën e 50. 350. Hajde, kush pëjep, qëtër? Hajde shkëm deka 200, që i premasim, dojë me dojlë, une e doni... Jo, më shfarë, une Astriti edhe Arbeni. Na tre, dojë me shkëm dikun me pikafe, pa ditë stafi. Se dope nga bashkan gjitën në kofë, kur pjo konë venën, kus pjo konë venën, kena i ki. Kështë që vishë, unë e Astriti dhe Arbeni kena më shku, sënë të me një vamë. 20 euro të mirë. 20 euro hymi është aty, Astrita, adin gruja. A ne 50 e argën, tjede 20 mirë. A të bimin 300 dëqysh, djemë. Për barazë. Që që kja dorë, falim dhe e shumë. Ska përsa. Që që kja dorë, djemë, falim dhe e shumë. 420 i në shku ju, po nas i zakonisht shtojmë prej 50-ve, që të pare, po juve pjo bojmë 80 plus, e pjo bojmë rafsh 500, se i bi kënash me ju. Falem dhe shumë. Keni me mbyll ju, dhe, a kena kongën fund të Astrita, shka kena me bo? A po, a? A i ki parat me veti? Sknan pa pare mu. Ja, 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 reklamohu këtu. Shko fitosh të rka? Sko, sko me këtu, miro. Eshte i kongë që kena pas ma për para. E cili do nimi mbyll? Unë veç mu i mi përshëndet disa persona, familje ma spore du me përshëndet, për gjdo mbështetit që kom pos për ty në, mbështes edhe një shoktemin i cilë e kom pos për kraj gjithmon, është Lem Moqullin, i kam edhe disa kolektirë të cilët i përshëndes edhe ata cilët e jenë duke në ndjekur, që tash për momentin, falem dhe shumë që këtë me neve. Indrit? Besoj që shoku dhe kolegëm ka full... Mirë mjaftushëm, po... Shtove papagu se 20 euro në përshëndetje dhe uribit. 480! Takojti me përshëndet, që shtu shkën? 480! Dhe shëtë desha me të falendru ty dhe stofin për më cinë që ne kemi njërë. 20 euro është përshëndetja për më po? Dhe për eksperiencen e re që kemi posë... A ka lutë mjë kalëzët rejtë? Bravo!
Përshëndetje. Përshëndetje, ami. Me qita ti edhe këthën qita, shfar konge? Asë më ka vrat ashtë një ajut. A, këta për papore ta losë, është konge buka. T'kishe këmu talavat, kishë kërësit qimë që ata këshafshi. Që ku së ndërorë me dy student, sonë të një emision natyrë tjetër, informative për mes i strefë haqjocaj dhe për mes dy studentve Indritit dhe Riadit. Ju falëndëroj, thash një kongë, ah, që me ka spotting shtu. Vra, da, shni, ja. Ka maj lindën, djemë, falëndëroj. A, dhe i ti. Studim stih